Kreu i Partisë Demokratike, Sali Berisha, i drejtohet me një mesazh Edi Ramës pas jos që morën në samitin e Bashkimit Evropian për negociatat. Berisha shkruan në Facebook se me Ramë nuk do të qelen kur negociatat për Shqipërinë, pasi si pas kreu të Partisë Demokratike, ai e ka vjedhur mandatin e tretë dhe nuk e ka fituar. Postimi i Berishës, mandatin e tretë nuk e fitove, por e vodhe, prandaj kur nuk qele negociatat me ty, të dashur miq, i sfazuar nga jo e madhe e liderve të Bashkimit Evropian për hapjen e negociatave me Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut, Edi Rama u sol sot në samitin në të cilin tha se nuk do të shkonte si një dhjezja bosur që mban bishtin për pjet, a i rahu gjoksin duke thënë si me krenari se mu desh të fitoja një mandat të tretë që të vazhdoja të prisja për qeljen e bisedimeve dhe ishte shumë të thoja të vërtetën që arsyeja nuk ishte thjesht Bullgaria. Në fakt, i them këti hokatari, shkaku kryesor si që pohon edhe a i vetë, nuk është Bullgaria, por pikërisht mandati në tretë i rrimbyer nga i duke vjedhur vota. Ky është shkaku i të gjitha shkaqeve që me Bashkimin Evropian nuk hapen negociatat me Shqipërinë. Me Edi Ramën, negociatat nuk hapen kur, me 7 korrik, të gjithë jeni të ftuar në protest. Largimi Edi Ramës është shpëtimi i Shqipërisë.